Reagon për herë të parë Elia Zaharia, s'është e lehtë për mua të shoh Lekën që përpiqet të dhunojë babain tim. Elia Zaharia ka reaguar për herë të parë pas sherrit të pushëm me princin Lek. Princi Leka dhe Elia Zaharia kanë bërë kallëzim me policinë datën 5 mars ku akuzojnë njëri tjetrin për dhunë fizike. Në kallëzimin e tij, princi ka deklaruar se është dhunuar me shkelma dhe sende të forta nga ish-vjeri, Gjergj Zaharia. Këto akuza janë hedhur poshtë nga Gjergji dhe Elia Zaharia, të cilët pretendojnë se janë ata viktimat e ngjarjes. Babai Elia Zaharias ka mohuar në polici të ketë sulmuar princin duke deklaruar se është i moshuar dhe kjo nuk është e mundur fizikisht. Më vonë në media u publikua dhe një video nga sherri i dhunshëm ku i përfshirë është babai Elias Gjergj Zaharia. Elia Zaharia thot se çështja me princ Lekën, me të cilin është në proces divorci, është shumë e vështirë për atë të familjen e saj. Ajo thot se nuk është as pak e lehtë për atë kur kthehet në shtëpi dhe gjen princin Lek që përpiqet të dhunojë babanë e saj 73 vjeçar. Ndërkaq që ajo thekson se konflikti nuk ka të bëjë absolutisht me princin personalisht. Ajo insiston se vetme gjë që bëri ishte të ndalon të dhunën e princit dhe për çdo gjë po ndjek rrugën gjyqësore. Është situatë shumë e vështirë për mua dhe familjen time, pasi nuk është e lehtë të kthehem në shtëpi dhe të gjej Lekën që përpiqet të dhunojë babain tim 73 vjeçar. Konflikti nuk ka të bëjë absolutisht me mua, përveç se u përpoqa ta ndaloj. Për çdo gjë po ndjek rrugën gjyqësore, tha Elia Zaharia. Princ Leka dhe Elia Zaharia janë në proces divorci pas 7 vitesh martesë dhe më shumë se një dekadë histori dashurie. Ndërkohë që vajza e tyre, Geraldina Zogu, është në kujdestarinë e të ëmës, Princ Leka po shijon romancën me fotografen Blerta Celibashi.